Përshëndetje Rinaldo. Përshëndetje Loneta. Do t'jenë pjesë e këtyre takimeve të thirrura edhe grupimi i quajtur për PD-n që janë në një farë mënyrë kritikët e Bashës që po kërkojnë ndërheqjen e tij. Po, Loneta, pjesë e mbledhjes kryesisë do të jetë edhe Fatbart Kadilli, i cili ka shpallur kandidaturën e tij për kryetar të Partisë Demokratike. Ai është antari i kryesisë dhe i takon që të jetë në këtë mbledhje, po ashtu edhe figurat të tjera që e kanë kundështuar vendimin e Zotit Basha për të qëndruar në krye të Partisë Demokratike, siç është Zoti Bujar Nishani, do të jetë pjesë e mbledhjes së Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, pasi ai është kryetari i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Gjithashtu do të ketë edhe figurat të tjera kritike që do të jenë pjesëmarrëse në këtë mbledhje. Nga burimet ne kemi mësuar se arsyeja e thirrjes së këtyre dy mbledhjeve të njëpasnjëshme do të jetë organizimi i brendshëm i Partisë Demokratike, pasi në datën 22 korrik mbaron mandati i kryetarit sipas statutit dhe përpara kësaj date duhet të zhvillohen zgjedhjet për kryetar të ri të Partisë Demokratike. Gjatë këtyre ditëve në selinë e Partisë Demokratike ka qenë i pranishëm edhe personi që është marrë gjatë gjithë historisë së saj me zgjedhjet e brendshme në parti, zoti Emin Gjana, dhe me sa duket janë duke u përgatitur procedura dhe është duke u përgatitur terreni për të patur një garë të brendshme për kryetar të Partisë Demokratike. Edhe zoti Basha kalon të kuptohet që do të ketë zgjedhje për kryetar pasi gjatë takimeve me demokratët, gjatë urit të tij që ka nisur në Durrës dhe në Lezhë ku ka qenë dy ditët e fundit, ai është shprehur përpara demokratëve se shumë shpejt ata do të kenë mundësi që të shprehen për drejtuesit e Partisë Demokratike. Nuk dihet ende nëse do të jenë vetëm zgjedhje për kryetarin ato që pritet të mbahen në qershor apo do të jenë edhe zgjedhje për kryesinë dhe sekretariatet, pasi kryesisë së Partisë Demokratike dhe sekretariateve sipas statutit të kësaj force politike u mbaron mandati pas 2 vitesh, por do të jetë kryesia dhe Këshilli Kombëtar ata që do të mbledhen të dielën dhe do të marrin vendim se për çfarë do të shkojnë në zgjedhje demokratët në muajin qershor. Por Rinaldo, ka të tjera çështje që pritet të diskutojnë gjatë këtyre mbledhjeve, duke qenë se tashmë duhet bërë edhe një bilanc i detajuar lidhur me zgjedhjet e 25 prillit, të cilat vetë kryedemokrati Basha i thelson si masakrë elektorale. Bilanci është duke u bërë ndërkohë, kandidatët për deputet dhe deputet e zgjedhur në zgjedhjet e 25 prillit janë duke zhvilluar takime në zonat e tyre elektorale ku e kanë patur të përqendruar edhe fushatën, ndërkohë që kryedemokrati Basha vet ka nisur një tur takimesh me të gjitha strukturat dhe me të gjitha degët e Partisë Demokratike, pra ka filluar që përpara një jave që të bëhet bilanci i rezultateve të Partisë Demokratike në të gjitha qarqet, dhe sigurisht që do të rezultatet e këtij bilanci do të jenë pjesë e diskutimeve në mbledhjen e Këshillit Kombëtar, ku do të jenë të pranishëm edhe kritikët e Partisë Demokratike dhe ata që e kanë kritikuar rrugën e ndjekur deri më tani nga Partia Demokratike. Por Rinaldo, pritet që gjatë këtyre mbledhjeve të ketë sërish kërkesa për ndërheqjen përpara zgjedhjeve të korrikut të kryetarit Basha? Këto kërkesa kanë qenë të vazhdueshme edhe për para mbledhjeve, ka qenë kandidati i vetë shpallur Fatbart Kadilli, i cili ka kërkuar ndërheqjen e Zotit Basha nga drejtimi i Partisë Demokratike, po ashtu edhe grupimi për PD-n me themelues dhe ish antar të strukturave të larta drejtuese të Partisë Demokratike, kanë kërkuar ndërheqjen e Zotit Basha. Sigurisht që kjo do të jetë një kërkesë e Zotit Kadilli edhe në mbledhjen e kryesisë, por deri më tani asnjë antar tjetër i kryesisë së Partisë Demokratike nuk ka dalë kundër Zotit Basha deri në këtë moment që po flasim, ndërkohë që në Këshillin Kombëtar ka më shumë zëra që janë le të themi kundër vendimit të Zotit Basha për të mos u larguar nga drejtimi i Partisë Demokratike. Vetë kryetari i këtij këshilli Zoti Nishani e ka kritikuar punën e bërë nga Lulzim Basha në drejtim të Partisë Demokratike gjatë zgjedhjeve dhe sipas tij i duhet të ndjek presidentin e vendosur nga Zoti Berisha që pasi humbi zgjedhjet dha dorëheqjen, por kjo që kundërshtohet nga demokratët sipas tyre Zoti Berisha dha dorëheqjen kur ai organizoi vetë zgjedhjet kur ishte në pushtet dhe humbi dhe për këtë arsye u dorëhoq, ndërkohë që demokratët nuk e njohin rezultatin e zgjedhjeve të 25 prillit, sipas tyre vullneti i qytetarëve u manipulua, votat u blen dhe qytetarët dhe votuesit janë shantazhuar dhe për këtë arsye ka qenë një garë pa barabartë
dhe nuk fajsojnë vetëm Zotin Basha për humbjen e Partisë Demokratike, por kushtet në të cilat u zhvillua gara, sipas demokratëve të tjerë që mbështesin Zotin Basha, e pamundsonin dhe e vështirësonin fitoren e Partisë Demokratike. Por Rinaldo, duke qenë se tashmë Shqipërinë e Mbrëmjes së Djeshme janë njoftuar këto dy takime, këto dy mbledhje, ka pasur lëvizje të shtuara në Partinë Demokratike gjatë ditës së sotme? Po, Loneta, jo vetëm gjatë ditës së sotme, por edhe gjatë kësaj jave ka patur lëvizje të shtuara në Partinë Demokratike. Të gjithë deputetët, pasi kanë zhvilluar takimet falënderuese me shtabet e tyre elektorale dhe me degët e Partisë Demokratike në rrethe, janë rikthyer në selin e Partisë Demokratike. Ata kanë zhvilluar takime me Zotin Basha, gjithashtu edhe ekipi ligjor i Partisë Demokratike ka intensifikuar punën për evidentimin e shkeljeve dhe përndikje në procedurave në Komisionin e Ankimimeve dhe Sankcioneve. Ditë në sotme pritet që ekipi ligjor i Partisë Demokratike të dërgoj më shumë se 50 kërkesa për informacion në institucione zyrtare, në institucione shtetërore, gjë që nuk u pranua nga Komisioni i Ankimimeve dhe Sankcioneve, pasi Partia Demokratike kishte kërkuar këti organit të Komisioni Qendror të Zgjedhjeve që të merrte informacion zyrtar nga institucione shtetërore lidhur me shkeljet e pretenduara nga Partia Demokratike të bëra gjatë fushatës elektorale. Kjo gjë u hodh poshtë nga KAS, dhe për këtë arsye Partia Demokratike do t'i drejtohet vetë këtyre institucioneve, përgjigjet e cilave do të jenë pjesë e procesit që pritet sipas të gjitha gjasave të zhvillohet në Kolegjin Zgjedhor Gjyqësor. E qartë, Rinaldo, unë të falenderoj për të gjitha këto informacione që na përcolle për aq sa po ndodh në Partinë Demokratike.